Shpura e mulit monës veglës atyre lulit, dreqit dhe të birit nuk në ndalojnë dot, ja që shkruan Elisa Spiropali. Drejtuesja politike Partisë Socialiste për Qarkun Tiranë, Elisa Spiropali, ka takuar të rinjt në Kamës nga ku u shpreh se për të është krenari të jetë deputete përfaqësuese kësaj bashkie në Parlamentin Shqiptar për të 4 vitet të ardhshme. Ndryshimet ka nisur me shkollat dhe kopshtet e reja në Valies pas kuqja ambathore, të cilat janë me një standard të pamenduar më parë. Sot është koha që ne të jemi të gjithë bashkë, përballë këtyre bindjeve të vjetra për t'i dhënë mandatin e tretë Edi Ramës në mënyrë që të gjitha këto punë të mira të nisura të vazhdojnë. Shpura e mulit, rimit, ilirit, monës, fatmirit, veglës së tyre lulit, dreqit dhe të birit, nuk e ndal dot të ardhmen në Kamzës të vijë. Me Edi Ramën, me njerëzit për njerëzit, të shprehur Spiropali.